Ka 3 netë të tëra që koha po dhuron spektakël, sidomos orëve të mbrëmjes kur qielli zbardhet nga vetëtimat e shumta që kanë shoqëruar Shkodrën gjatë këtyre netëve. Rreshtjet e shiut kanë qenë të pranishme dhe intensive, ndërsa mëngjeset disi më të qeta, por shumë më të freskëta në këtë ditë që kanë qenë edhe ditët e fundit të verës. Vjeshta zyrtarisht ka ardhur më herët se sa shtatori, edhe muaji I gusht ka qenë një muaj relativisht I freskët, me surpriza dhe jo shumë I përshtatshëm për plazh, ku në zonat bregdetare ka pasur edhe dallgë të shumta e të larta, duke u krijuar nga era me intensitet të lartë. Temperaturat e fundgushtit kanë variuar nga 16 deri në 26 gradë Celsius, dhe nga 1 shtatori do të pësojë një rritje të lehtë deri në 29 gradë Celsius, ndërsa 10 ditët e para të muajit shtator do të jenë kryesisht të kthjellta dhe parreshje, me temperatura që arrin deri në 32 gradë Celsius në vlerat maksimale dhe në 19 gradë në vlerat minimale të tyre. Kjo deri të shtunën e 9 shtatorit kur sërish pritet të rikthehen rreshtet dhe do të ketë më shumë probabilitet për uljen e temperaturave dhe ardhjen zyrtare të vjeshtës. Kjo situatë kur temperaturat kanë arritur vlerat më të larta se ato mesatare, krijon mundësi për viroza dhe sëmundje të shumta të rrugëve të frymarrjes, sidomos kur këto temperatura binë menjëherë. Më problematike janë tek fëmijët e vegjël, për të cilët duhet jemi te masat kujdesshëm, mënyrën se si veshim dhe ushqejmë, duke I mbrojtur nga ky ndryshim I papritur I motit.